Mirë mbrëma bitë mi. Sot në këto kohë të kia që po jeto, duhet besojmë sa më shumë në zojo Eja rëfeuni dhe qlironi shpirtin tuaj nga më ka hate Be Atë Atë urdhëro birë Unë punë e matë Ullu birë Ullu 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 Po birë Më thuaj Thuaj a zotit tëndë më katët dhe a i do t'i dëgjoj Atë Atë Po? Unë jam shumë besimtar Po? Besoj shumë zotë Po? Dhe kam ardhur sepse kam shumë besim që ti do më dimosh Pa tjetër birë Shprehu, fol, fol, që të shqetson? Atë, më duket se jam i pushtuar nga djalli. Nga djalli? Po. Po pse birë? Po sepse, dëgjoj një zë, tja gjithë kohës. Një zë? Po, një zë. Dhe që të thot? Kërkom më mbyllë gojen. Po? Më ndodhë në mëgjes, po? Më ndodhë në drek, po? Më ndodhë në mazdite, më ndodhë në dark, më ndodhë në ndrat e mija, më ndodhë gjatë natës, po, të gjoj një zë, të gjoj një zë! Qetësobir, ti nuk je pushtuar nga djali, ti e thjeshti martuar, biri. A i zë është gruaja jo. Qo në pache, birim... Falim derit. Asgjë. I am free from sin. Letë vi tjetëri. Ullu birë. Më thuaj, shkem më katuar, biri? Shiko, për parë se t'hapë shpirtin, desha të bëja disa pyetje që të ndje më komfort. Pa tjetër, biri, hi... Atere, pyetja e parë që doja të dija nga ju atë, sa këmbana ka kisha gjithsej? Dy këmbana. Dy këmbana. Në regullë, shumë falem derit. Atere, kisha një pyetje tjetër atë, sa karike ka kisha gjithsej kështu do më dhenë, sa njërën dhe? Që në si ka birim, neve jemi një kishe madhe. Kisha jonë ka rreth 300 karike. 300 karike. Po, ka këshu për shumë raste që ka mbi kapacitetin që vinë njerës rrinë në këmë, cilat janë vite që kanë më shumë fluks, më shumë këshu? Po, janë paka shumë këto krishtlindjet, pashkët, ditë të Jezusit birim. Një sekund, një sekund, krishtlindjet? Po dhe pashkët. Mëkatin, birë, mëkatin. Jo, ja, për para se të dalë të mëkati, po këshu për shumë roga sa ju shkonë? Ne nuk kemi rogë birim, ne punojmë, ne i shërbejmë të madhit. Jeni pa lekë, oke, shumë mirë, kjo është gjithë mirë. Po për këto, përshë si u delë për to qirin të gjërat i paguane këto? Këto qirin të zakonisht birim janë kontribute, janë dhurat nga njerëzi që vinë në kishë, nga besimtarët e devotëshëm. Ja, i abin legët gjithë, duhet të paguaj një tarifë? I sielin në përmjet bazës materiale, si qiri... E tjerë, e tjerë. Do me dhenë, paguajnë të gjithë janë detyruar. Më falë birë, nuk e kuptoj përse po mi bënë gjithë të pyëti. E ti pëse, se duat hapë një kishë aty për balë nga nga tjetër e rrugës, po marxja, mos ka njës kotë shumë pa informacione, kupton. Po mos kime ra, do i vej një emër tjetër, që mos kemi konkurencë, shumë falem deri. Trujt zoti, trujt zoti, trujt zoti, vla. Shto në pache, birim. Filoj konkurenca Tjetri Mirë se erdhe biri Hi Mirë se gjetat Po, më thuaj, që më katë ke bërë? Në fakt për këtë kam ardhurat Base jam i ri dhe nuk e kuptoj për Qëfar do të thot më katat, nuk kuptoj fjallën më kam Mëkat do të thotë kur, për shembull, ti mund të kesh bërë një gabim në jetë.
prap nuk po të arrit të kuptoj ata. Mund ta shpjegoj me shembull, lutem dhe të më thuash. Po, po, më thuaj bir, më thuaj. A është mëkat atë të flesh me një vajzë që e do, që e pëlqen? Mëkat nuk është, por gjithsesi ti përpiqu të mos flesh. Okej. Okay. Domethën jepi vetes, domethën. Faleminderit për këshillën. Shko në paqe, biri. I... Tjetri. Mirë dita atë. Mirë se erdhe, bi. Mirë se u gjeta atë. Po, bi, më thuaj, çfarë, ç'mëkat ke bërë? Kam bërë një mëkat shumë të rëndë atë. Ashtu? Po. Po? Një ditë, po kaloja para parlamentit, edhe më doli para një politikan. Ashtu, a? Edhe? Po. Edhe, ja futa me shqel. Oh, si kështu bi? Po, po, edhe diku, mu në vënd të keqat. Se dia, ta është mëkat ky, ka mëkatuar rënd më duket. O, oh, moj bi. Mund ta kem lëm pa fëmi, o atë. Po jo, moj bi. A ishte politikan? Po, atë, politikan po ishte. Po ky nuk është mëkat bia ime. Ashtu atë? Kështu duhet veprojnë që gjithë me politikanët. O, oh, atë. Ti godasin në vënd të keqë, që të mos na shumohen. Jam shumë e lumtur atë. Shiqyr o zot. Shiqyr. Ke bërë shumë mirë bia ime. Be. Be. Hajde bi. Hajde bi bi. Faleminderit shumë. Shko në paqe bia ime. Faleminderit atë. Faleminderit. Ja. Një vajzë që kupton nga politika. Tjetri. Mirë se erdhe bir. Përshëndetje patresie pura se. Po bir. Atëherë arsyeja pse kam ardhur këtu patre pura se është se kam bërë më katë mat, kam shfrytzuar naivitetin një vajzë dhe kam shkuar me një vajzë të lehtë. Të lehtë? Po, shumë të lehtë pura se. Po ky është mëkat bir. Rrofsh pura se. Nuk është gjë e mirë. Nuk është gjë e mirë të shfrytëzosh karakterin e dobët dhe të bësh atë që do të bësh. E di, më dhëmti dhe mua në shpirt, prandaj erdha këtu pura se. Po, mos është ajo Laura e Simonit? Po to tani o patre mo na vë sikleto pura se, se nuk e gjen dot e para, e dyta nuk e tregoj emrin, o pura se. Si nuk e gjej dot? Po se gjen dot o patre tani. Po ne gjej sepse unë njoh të tëra, po atje është Vilma pra. Vilma, Bjondja. Atëherë, ti the Laura, Simoni dhe Vilma. Jo, si janë këto pura set. Po mirë, atëherë duhet jetë... është Margarita e Mines. O, Margarita e Mines. Po jo, o, pura set, nuk e tregoj, o, padre, e kam gojën që pen, nuk ja the memri. Atëherë është Manushaqja. Manushaqja është më e leta e fshatit. E, Manushaqja, jo, pura set, nuk është kjo. Unë po them, unë kam dignitet si mashku, se unë kam dhe foto, po nuk i nxjerr, nuk i tregoj. Më pëlqen birim. Rrofsh patre. E respektoj faktin se si ti e mbron atë vajzë për të mos i prishur privatësinë. Faleminderit patre. Bravo birim. Po si ta shlyej më katin o pura se? Do dalësh te derë kishës? Po. Do bësh 10 herë kryq dhe do lutesh 10 herë dhe besoj se do të falen më katin. Faleminderit patre, ta bëv zoti mbar pura se. Po mreza. Hamo do liqe. Po si o gjigat o pura se? Mora 4 emrat, vajzat më të leta. Vajzat më të leta në trek. Nis, do ta godasi. Hajde. Atëherë ishte Manu Shaqa, ishte Laura, ishte... Manu Shaqa? Rini, i ha... Tjetri! Atë! Pobi, më thu hu haj... Atë kam ardhur të rrëfemat. Po, bi, më thuaj, çfarë ke bërë? Ç'mëkat ke bërë? Të hapim? Hapu, bi, hapu. O, atë, po, po, hapa. A ty më katoj unë atë. O, bi, të lutem. Këtu ki ardhur për të rëfyrë në një mëkat. Të lutem. Po,
Po, atë kam ardhur të rrëfej mëkatet e gjithë burrave shqiptar. O, dhe kush janë mëkatet e burrave shqiptar? Nuk më varin atë, nuk më pusin, nuk më përqavoj, nuk më levatoj. Më nervozoj, na. Tashi, të lutem bi, më thuaj, pse ki ardhur deri tek unë? Që ti bësh dërman atë, të që të më varin, se unë kam marr flaka atë. Çfarë mund të bëj unë, moj bi? Po digjem atë. Po digjesh? Po digjem nga zjarri. Po digjesh? Po digjem nga madhi. Jam e përvëluar. Po marr flaka.